Etrit. Vulkanizer të Etriti. Po. Etriti, super i mirë, a? Çfarë komenti ki? S'po fjalë. Vulkanizer Petriti të Herceg Novi. Në fundit, kur pata ardhë që të pata ngjit një sticker të Peter, të këshyre mashtë që të. He he. Që. Stikeri i Peter para një muje. Që të farë vene. Kas. Erthinka. You know Schlepper? Big Schlepper. Kafu, kafu, pa. Edhe që kjo është dhoma tjetër. Keq e keq 65. Si. Nuk ka vend pa e posë, se s'është shtëpi. Po veç këshyrë edhe ndërrën. Nisma që shëden që është në Dardanisi. Po, po. I hanë në nga He, një pyetje, ku e ke mësu bre? Këtë gjuhë, ku e ke mësu? Para luftës me Për me? këshilla këtu. Ah. Dole zotën. Hajde dolim djem. Që të po të kam më A dak? Kalalagra. Po bash. Që të, a? Kalalagra. Që të është? Yes, this one is. Petel. Ka hoqët kamerë që shumë mund. Me lek shmi më di pas, asë Ha? So janë çmimet be? Sa do sa do dole 15 euro. Një euro gjysë me të reja. E kam furë të dhe ikut. Me hi më di furë. Po shkojnë atë në varë pekara, masi jenë edhe në. Masi Maskara, pekara, që të Po, E, s'tash ti që hamburgere dhe teke, po të ngllon interesant. Si lirë po duku. Po, çu të kene? Çu të kene? Google ta? Po. A në Itali po po. So, Leku kam dukur nuk ta më dërshim. Po bëj fast food një mi. Apo, dhe në fast food. Qatë po, është më ongër që. Hello, is the kitchen working? Yeah, we're working dinner. Edhe mis, po të si dhe me. Cheeseburger. Cheeseburger. Edhe një kaku. Pa fries. Jedno po za njega. Samo malo, znači jedan cheeseburger. Da, za mene. Dobro. Jedan burger za mene. Burger meni. Menu, za menu. For him. Moraš ti, Jovana, ja ništa ne razumijem. Ja znam ništa. Ti znaš, ti znaš. Shumë i mirë. Ha? Tepër. Shumë i mirë, unë zot. Jo cheese pas nga vetë valla. Mos më pres pa janë që ta qika të thot. Me të më për të ta qika. E ja me mua në makar s'ka. Ja me mua. Je për i merë shumë i mirë, a? Shumë mirë. Të kanë atë në të se e mezi këtë. S'ka mura jo. Ka me robër. Rezultati ke me dek për të, a? Që kanë fond ke me dek, për. E Gletina ka marrë kwa kohë. Më drejtuar në sy. Edhe ky qysh Shpresa ka marrë. Shpresa ka marrë. Sabilja ka marrë gullash. Gullash me Qas që mirë sa e përësita edhe tjetërin, a? Mish qurës. Jo, po me gec. Sa vetë gici. Me dek për të. Me dek, për. Pak, për ndryshë është. Ka farë sen, ja. Po kjo është. Kjo është jeta, kjo është e vërteta. Kjo. Po këtë e meriton njeri me hongër dhe llaf pe gru, se mu prish me gru një javë ditë veç me orë kësaj dhe. Amo me di që prishet njeri veç një javë. Po dhe, tani se din. Siga are Petru Siga Petla. E ka lum kufinin tash dhe Petla po më thirr. Petlo! O Petla, po më nin? A po më nin? Po mnim, Po. po ti? Vetë se e ka lum kufinin e Ulqinit edhe stash jena nis direkt anej me u taku. Ku po nalni jo? E keni kalu kufinin e Ulqinit? Po, e ka lum këto ka Muriqani edhe po vin anej ka Budva tash. Pa hi në Ulqin, hin, pa hi. A të shihem bro, Ku? shihem drejt ose në Budë, po sa që se na e kena roka kufinin tjetër. Po pe di, po na hina këne ka Ulqini, po është një rrugë tjetër dalëm në Bari direkt. A të shihem ose në Budë, ose në Tivot. O, O Budë, pas të hajde, ku dënë? Në sekundë. Hajde, hajde. Qonta të montuan prap. E kur të montohen qështu po dihet që ka ndodhë. Jemi duke shku larg dikën. Sonte do të mbrim dikën sa më larg që mundemi. Kështu që shkojmë në Kroaci. Shihemi. Po duhet të para fillon, ha? Seria e cilëtive. Sa i të dash më pa, për me di. Po. Po, a bën dy anë që shtë dhe s'ka. Hajde edhe një herë se kamera s'bën. Ajde, që, ajde. Faleminderit. A jetë? Është një kafe të shpejt, tash ecëm. Shkojnë ata e ndalesa tjetër është veç në kufi, edhe në Budva më taku me motorista tjerë. Ciao. Dhe që tash që kjo me që të pillin, a tash po bo djali mirë, pas kam mësu, po na lëshë rrugën, he he. Respekt për kolonën. Polici pas ka që aty se ma bon. Respekt për Ju dua të gjithëve juve që na lëshoni rrugën. Mentaliteti Allah bën e kuq. Po, bash. Respekt. Pse s'hine me te kalu që atë rujë. Qa ke na kompliku sistemin qëti. A po me qa bona. Ti te... Ose djathtë. Respekt edhe për ata që si du. Veç shpejtësin me manole nole. Bravo be Bob, bravo be. Qa është e bre? Bën mos me pas çfarë po ndodh kalon përpara, çfarë kilometre. Që po. Jo vëlla sa kanë qef shqiptarët me marr vesh apo buhet përpara. Ka pen rana të rrepaladoj. Po plus kanë klim bre knaqen. Po do atë që a pe vren koma e djathtë është ma në xhep? Po, e vërtet se per rrëvdili, po. Pej? Jo pe kjerrëve. Po thua? Po. Respekt. Që kjo është Lezha, është shkolla Lezha Academic Center. A që kom i hi keq tina. Edhe shtina. Edhe shtina. Edhe shtina. TRX-in, qëre? CRX. TRX, qaj, edhe qaj tjetëri kek si Benelli. Respekt. Që atje, po veç këshyre. Mjegull, ba, qatë shumë që të ro, ama e ka targetu veç qatë pjesën që atë. Që të edhe shkyra e apo. Ko, koj. E, po ba, shma, të po ba. Allahu i nimoftë ata. Allah, Allah, dika. Cec, cec, cec. Ekstrem, po, pas na po ashtë. Të mirë qef për të motorra, sa thonë i qef. Po, këshyre që të sede. Që ty të i birën e hienës, s'menej. Ja, do të me mendu se ti inteligent je birë. Jo, që inteligent. Ah, Ah, motra. Kesh të apo që të birën. Kampiona me kampiona, po. Pazhare po birë. Çka ndodhi? Do shta më kallzu pak më men, sepse këta tjerë vire më therra. I shkon pa bushë, i kish parku benzin trak, si beson. Qëre papadinkën do. Qëre papadinkën. Kën? Papadinkën. Papa. Ah, S'parraka se të thonë tani e posh. Shkojna ti vetëm të stop. A në lojnë e jane ja? Po, që po shkoj për veti. Po vje dhone, pare më stan. Can we go with motorcycles? Here, right? Ah, okay. Thank you. Do të me prit këtë. Hajde nërhije. Shumë. Do më vonë këta tipat shumë të fort. Sigur të Gjerman, po që kë. Do të me prit në rend. Pha. Ose veç e vetëm në pëllit, ma la me hi, këne anash. Ta shpresëm këne, kryt na shpejt edhe jena në rregull. Shi Sika, our patron Sikapatla. E ka lumë kufinin tash dhe Petla po më thirr. Petlo! O Petla, po mënin? A po mënin? Po mnim, Po. po te? Vetë sa e ka lumë kufinin e Ulqinit, edhe stash jena nis direkt anej me u taku. Ku po nalni jo? E keni kalu kufinin e Ulqinit? Po, e ka lumë këto ka Muriqani edhe po vinë anej ka Budva tash. Pa hi në Ulqin, hin, pa hi... A të shihem bro, Ku? shihem drejt ose në Budë, po sa që se na e kena roka kufinin tjetër. Po pe di, po na hina këne ka Ulqini, po është një rrugë tjetër dalëm në bari direkt. A të shihem ose në Budë, ose në Tivat. O, O o, Budë, pas të hajde, ku dënë? Në sekundë Budë. Hajde, hajde. Tash po nisem me më shumë benzin, edhe po nisem të shkojnë dikon ka Budva, ose ka e, Budva ose Tivat takohemi edhe me ata të. Okej. Se zvi, Ec, hajde, prit. shkojna. Tash jena në... Ku jena tash në bari, a? Ja, i pjesë ka paj. Po, në bari, në bari Kemi jena. ardhë, kena ardhë ke Malizivi, shumë fort po bëhet këtu e. A ti kthej Stina? Respekt. Pa Tash, folë maj, po, ku po fëmës të kena norë rritën, ha? po. Po kena më shku poshtë. Respekt. Budva! Hajde se ofër jena. Ha? Qërë, që aty? Ha? Që aty në në të majtë. 140 metra. Respekt. Do shumë autobusat e parkuar. Po, bash. Your destination is on the left. Destination is on the left, po thot. Shtë. Atë ata se të rrojnë a ketë. Bërë. Këta janë të mirë, këta si qelin dyrt bir. Ha? Si qelin dyrt këta. Që mundësinë e parë, Në që atë në rrath, kemi një djathë. A bet? Respekt për Budvën. Qytet i bukur. Kur jetë që të s'ka këna konë, po bje. Ja, po, jem konë, po Google Maps që të të nja, qëtu në ndjath janë dhe lokale. Ata se mundë. Qa, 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 qa. Po s'ma le pak mu punu një minut, veç i vynë. Classic, you crazy. Back it up, back. Kingat! Goodbye. Përshëndetje, zotëri Dak. Kamera. Si kaloni? A, që ta ju? Po, lëshut është. Si keni ardhë? Ko je petull? E, a keni mërri shumë ati, a? A shumë ati jeni ardha? Jo, veç sa ulëm. Jo se njerë kam dikon tjetër, s'na u rrek këtë njerë dhëm shtë desa gjetëm që të nuk sillëm. Po. Do më thonë që një orë. Ja film ligjin e 57, këtu. Po. Na e kena thy ligjin. Që atje të me pipi vas që do. A do të bogzuar foto? Po, a je na përgut shumë? a? Jo, po, atje me pipa shumë. Ne kanë motorat e kësizja, si kanë. Ne kanë motorat e këllasë. Ja, ketë mirë, veç petlla diçka me gjëm të madh. Veç ty t'vjen tash edhe ma nxet, se nuk të... Ah, ta të kallzon. Që të ka të dhejtë këto. Mami, mami, përshëndetje, du. Jena dojnë pak, veç e, a dhe. Shumë gatë bre. Ku? Prej Ulqinit, prej ate, prej Lukujlët qëtë. Gat? Sa kilometra? Kena bo 2 ore. Ja, çfarë ti? Po vëlloj. 2 orë kena bo, a? Po. Mos robi kena mbush me po, të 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 kena kupa. Sytë e u kushit të Daki është këtë me një qëndrim të një të... I lodh, i lodh. Qyre sa shitë të të 30 e so? 35 euro. Po, 24 litra. Ati na spjanin. Gëzuar edhe një herë, djem. Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Këtë pas vetë me me e ki. Që çfarë, qa është ideja, a? Po qëtu si ka shkryme mirë. Ai ku më mbash kështu. Opa! Pa, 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 pa. Nia. In 200 meters, turn left on 22. November. Mesh intercom on. Open mesh channel 1. A e një bo gati? A e këtë shu? E trit? Shu? Oj, oj. A je mirë? Hej, a e një bo gati m'ja hupë që rrugës e ne? Qysh? A e një bo gati m'ja hupë që rrugës e ne? He he! Baba! Pllumi! Shumë të ka dalë shumë ata! Ha? Shumë të ka dalë shumë një dy. Taki është kam përcjell fort. A është tempo mirë? Ata dy shumë. Opa! He he, a pjanim? U jam ma të mirën Ej, gjithë ma të mirën Wah, wah, gjithë ma të mirën. Hello? Can I pay for motorcycles? Thank you. Should I take anything? Ah. Hey, I Goodbye. Thank you. Po ku je o plum? Që je? Që ti pas ke dojtë paka? Hin, hin. Oh, oh, që çfarë vani e gjitha. Oho. He. A ka me pina i cen këtë? Po, bash për na i mledh klotët. Connected. Mesh intercom on. Open mesh. Channel 1. A je mirë thash? Hajde po. Failed. Try again later. Shkan që të dorëzon. Dil, dil, dil në tro. Janë djallë luk, baba. Hajde, hajde. Kujdes. Kështë është një trakshë veç. I një keqe. po. Edhe orë e vërëva që është ashtare. Ej, a di qa ka të re që nuk është bash e re? Hajde. E harrova apet helmetin me lidh. Diçka pas... Qëre pjetë, qëre pjetë, ne. Qa po dët? Del vërë, Ha? Ja, jo. Veç ik pak, pak, shumë pak. E tret. Për të shlirojnë një herë, të se bash bash po do më përdori mirë. Ski ma djem pinje, na? E tret. Vulkanizer të e triti. Ej, shumë djem të mirë jeni, ja. Po veç që të dush është mi lodh. Mirë. Qa? Shumë djali mirë. Vulkanizer të Petriti. E triti, super i mirë, a? Çfarë komenti ki? S'ko fjalë. Vulkanizer Petriti të Herceg Novi. Rezultati final. Që ke preshta, që ke ndru, edhe ecën. Se veç janë reqëm, do me thonë gumën, Herceg Nov, të vulkanizer të Etriti, veç edhe ajo kallzu e qartë ploka, që do është mi o pagu hokin. Do është më na qit kaj kofe. Po dhe, halal. Për drink, për Veç drink. Që shtë bëhet lobimi, bala, bëdim për të mirë, si ambasador të Kosovës. Vjen, Oh, bre. vjen. Ka shëmbet me bo lobim në Herceg Nov. Po që shtë po thojnë bal këta t'jashtit? Se ti pse? Hajde, ecëm. Let's go. E, kom lidh helmetën, bal. E, respekt. O, na na, e kom lidh të shë? Ju, he, bre, nonë. E, bal. He, bre, nonë, se kom lidh. Hajde se kufi. Akto me i kërlas kja s'bën. Ish dasht me o leju, po. Asi s'ka shumë, s'po rrezikojnë. Apo presëm apo im? Qa? Jo, be se pota, se pota ti. Ja, e ke Ja, potova. a i ke i pit, baj. Lesh i pitke, I baj, pit lesh. qarke. Lesh i pitke. Për me a? Ha? Po, shumë i pit. Ha? A, për me kështu me tregishta. A kthehem? Jo, a kthehem? Ej, a rrezikojna me hi? A rrezikojna me hi? Ha? A, po, po. Kryetëm kontrollën, pjesën malazeze, tash dalëm në pjesën tjetër. Pa krau. Let's go. Hajde. A dhe shyrën pa vene na kanë zonë petla. Tash jena në pjesën kroate. Hajde, Bob. Hiç s'ka me respekt palë për qëta, a? Për qëta të Bosnës, nuk e di pse. A? Lujta, apo dal. Qa ta merr menja? Pse s'kena respekt? Se kam shterën shumë, të se të fut. Apo? Respekt. Ja, vetë je do pej neve, rritash. Po në rahmet të klim dikush. Par kërcimi. Can I go? Ha? Shkona shkon tjetër në qetë. Që ke po na len me dal. Thank you, because he don't stay alone. Sa po e kaluam kufirin me këta Europa apo Europa? Ne... Hajde, po ecëm. Ha? E, mos do të më janë rrugumën edhe qati qatje. Ja këna marrë dorën stash. Po bë, eksperta, ha. Thank you, hvala. E treta e të mni? Jo. Të më thonë sa e kalum Dubrovnikun, tash jena të shku në drejtim të rruga për Split, Makarska dika. Soni kam kjerrat, se po... Ja, se për kthesa. Oh, vo, po kjo është mrekullia, miq. Këshere, këshere. Jetë e bukur. Pak ma shpejt, me thonë. Shme thonë pak ma shpejt. Po, mundëm, veç dhe të kalojnë që të kire, se unë s'ta boj Mazdën. Nuk ta boj Mazdën, bjerë. Ne të përpara, jo, valla qka. E, rujo shtyne kopave. Po, e di, e di. Rëshet këto, si kërgjeq. Dhe një pamje e bukur, jo e Teslës, po e kthesës, do motora. A, një ku ka veç. A pe vren një sen birë këtu? Asfaltin, qysh po kapet guma? Radar, birë. mirë, kujdes. Që, a po me 4.000 gofta, që shme dhezët? Ju të jashtë ku është ai më të Je i me tutës, a? Ke vrenu, fort ke vrenu shpejt. I mshefe në për pemë, qësajde. Që, që dikon që është, që dikon që është se bone cikling. A bone a? Po. Që kë këtë? Bënja me dorë birë. Bëjë, që kë, që 9 maj, që 9 maj, ka dalë. Papa. Pak, për ndrysh është. Ka farë sen, ja. Po kjo është. Kjo është jeta, kjo është e vërteta. E për pak të së orë, Kjo... Po këtë e meriton njeri me hongër dhe llaf pe gru se mu prish me gru një javë ditë veç me orë kësaj dhe. Amo me di që prishet njeri veç një javë. Kërë në këtë dena është jo. Po dhe, tani se din. Spliti edhe 145 km. Që aja tjetra i ka edhe 50 në i sen. Ju, po edhe 16 km kena me i 9 të majt. Kjo tjetra i ka dikën edhe një. S'po ma qetë që të bre edhe sa kilometra? Pasi kesh, qërë po është, edhe ani kita kilometra dhe i të kthesa. Po është i kira sa ka metke. Po, jo, a, po, mirë e ki. Edhe 80 kilometra bje. Respekt, shkum. Edhe 300 metra edhe hina në anën e majtë këtu edhe mbërrim të hoteli në Makarskja. Qëtë për dhe të kë? Në mbrëmje e letë këtu 10 edhe 80 metra në shu. Qëtë po? Qëtë po ma qetë? Lëshou poshtë. Apo ta qetë? Di, hemshire, s'piljo me objekt. Sa dush o bob? Sa dush? Qa bone te? Që e bëjmë lodhë shumë, a? E qysh je? Lokacioni u dërgu tash ecëm. Veç të precëm edhe. Ha, bravo. Më shumë e gjetë hotelin edhe qysh jena të lodhë. Edhe me mujt me gjetë i shkon perfekt. Erdh. Oh. Dobro večer. Ha, s'po ma fol. S'po ma fol që ky. Po be, fort po marrë të lëgu. Qysh? Hello? Hi. You know Schlepper? Big Schlepper. Okay. Hello. Që është dhumë, a? Që po bërë? Kafu, kafu, papu. Edhe që kjo është dhoma tjetër. Keq e kjo 65. Kamenic, vegetarian. E, vendi mirë, vendi mirë, vendi qetë. Qetë. Nuk ka vend pa posë, se s'është shtëpi. Se ti booking të dia every booking, sto va bombis. A di qa bërë? Le, lëshoj, lëshoj që ato, po do kërë sigurit Palestinës. Si po gjeran kjo, si kjere të këtë. Valla që po më fuj që këtë pyet la. Që po më Kthesa por, po, te apoteka. Që ma fol gjuhën e armikut, a? Ta si këna armes. Po, veç këshirë edhe ndërëmore. Nisma që shëden që është në Dardanisi. Po, po. I hanë në nga He, një pyetje, ku e ke mësu bre? Këtë gjuhë, ku e ke mësu? Para luftës me Përme? këshilla këtu. Ah. Dure zotën. Hajde dolim djem. Ma kart, s'ka bo. Që të po dëf ka më nolë? A dak? Kalalagra. Po bash. Që të, a? Kalalagra. Që të është? Yes, this one is. Petel. Do ta hoqët kamerë që shumë mund. E hanë e se hanë. Petel? A ka ljo dhe balqe, ba. Ja të se një, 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 E një, kësë ditë. Ha? O, bletet po thej është bashkë. Po. Resia. Veç dy herë kam marrë benzin full, veç dy herë. Po be. Desa më. S'pat kamerë, s'pat kamerë, dojë se jam unë. Respekt në për skutat e makar s'ka. Me lek çmimi di pas, atë. Ha? Sojnë çmimet be? Sa do sa sa do le 50 euro. Një euro gjysmë me të reja. E kam furë këta dhe i kët. Me himë di furë. Po shkoj natë në i varë pekara, masi jena dhe në... Masi Maskara, jena... pekara, që të jena. E, s'tashti që hamburgere dhe teke, po të ngllojnë interesant. Si mirë po duket. So keq është lloj. Ka një gjysmë për po. Hajde këshyrëm, ja, po eksplorojnë ama kartë. Ideja me hin Google sa ka mas lehtë. Po, apo jeni vetë dikush? Po ti s'keshe app Google. Po në ko kë, ke internet ose ki ti, o në internetin ta Kom qo. telefonin, kom në dhomë. He, sho be? Parku me bashkë normal që 15 euro. Apo një? Jeni vetë dikush? Keni dikush Google Maps? Maps, se kese keshe ishte. Kam internet, bre. Kam atë bateri, kam sen. Po, A se çu s'ke të keni? kena? Çu të keni? Google-i ta? Po, A në tali po pa. so. 45. Ke leku kanë dukur nuk ta më tërshim. Po bëj fast food një mi. Po, dhe në fast food. Çap shoj, po. Veç më ongël çka. Hello, is the kitchen working? Yeah, they're working dinner. Edhe mis, do të si dhe me një. E, u shko se po më duket Gjeta e parë ke Po shënime bira. Qa po shkru në lejt? Igrashka. E gjeta? Është të lezesha pa të të shkë. Gjithë ki mirë. Qap, ti jetë të full. O, mo me mujtë me punit të është me ujtë. Po, valla. Nëse si më kështë... Veç këshire, veç këshire. Qëri ja stili. Çfarë diferencë, veç këshire? Lira. Në fundit, kur pa ta ardhë që të pa ta ngjit në sticker të Peter, të këshyrë më ashtë që të. He he. Që. Stickeri i Peter para një muje. Që të farë vene. Kas. Edhe cheeseburger. Cheeseburger. Edhe një kaku. Burger Një menu. I jetë në po, Samo. malo. Znači jedan cheeseburger. Da, za mene. Dobro. Jedan burger za mene. Burger meni. Menu, za menu. For him. Moraš ti, Jovane, ja ništa ne razumijem. Ja znam ništa. Ti znaš, ti znaš. Shumë i mirë. Ha? Tepër. Shumë i mirë, unë s'do. Ja cheese pas ka met valla. Unë s'po pres pa janë që ta qika që thot me të më për të ta qika. E jam me mua në makar s'ka. Ja me mu të ha. Je, për i me shumë i mirë, a? Shumë mirë. Ja me mua, që është brajo? Kështu që ajo që kam në që ajo murë, e mezi këtë. Çka murë ajo? Me atë kamerë për. Rezultati ke me dek për të, a? Që kam fond ke me dek, për. E Ledina ka marrë kwa kohë. Edhe kë qysh mund Shpresa ka marrë. Shpresa ka marrë. Sabilja, Sabilja ka marrë gullash. Gullash me dek për të, unë s'po pres për angjes. Ta rami po këtë bashkë. Qas që mirë tha e përësita dhe tjetërin, a? Mish qurës. Jo po me gec. Sa vetë gici. Me dek për të. Me dek për të. Po ta bëj kuksit gicin jam. Sa vetë gici. Ah, se po na hen, po na hen për mas.